Një ngjarje e rëndë ka ndodhur brenda burgut të sigurisë së lartë në Korydallos në Greqi, ku një i burgosur me origjinë shqiptare është vrarë me thik nga një tjetër i dënuar. Nga raportimet e para dyshohet se viktima është Jani Aliaj, personazh i njohur për drejtsinë shqiptare. Sipas raportimeve nga mediat greke, incidenti ka ndodhur në krahun e tretë të burgut, në rrethana që mbeten ende të paqarta. Viktima ka ndëruar jetë pas plagëve të marra nga një objekt mpreti improvisuar, i përdorur gjatë sulmit nga një tjetër i burgosur me komsi greke. Burimet burgut bëjnë me dije se viktima dhe autori ishin të dënuar për krime të rënda, konkretisht për vrasje, duke bërë këtë një përplasje të ashpër mes kriminalëve të rrezikshëm. Deri tani nuk dihet nëse ngjarja ka qenë rezultati një konflikti të hershëm, hakmarrje apo vrasje me pagesë. Sipas informacioneve të mediave helene, autori i krimit ishte dërguar në burg për vrasjen e një shqiptari në rrugë verën e kaluar. Sipas verifikimeve dyshohet se është personi që vrau 47 vjeçarin shqiptar Artur Bashimi. 27 vjeçari, përdorues droge, ka deklaruar pas arrestimit se mori përsipër të ekzekutonte shqiptarin për një shumë prej 15.000 eurosh. Si duket sot, ai mori jetën një tjetër shqiptari. Kush është Jani Aliaj? Aliaj është i lindur në Tepelen dhe i dënuar në mungesë me burgim të përjetshëm për vrasjen e bujshme më 1 maj 2016 në Tiranë, ku vra Elton Çiço në lokalin Deniro në zonën e ish-bllokut. Në vitin 2000 Jani Aliaj vret me thik Ballazhiu në fshatin me emrin Shabakin. Ballazhiu, 20 vjeç, ishte shok fëmijërie me Elton Çiçon. Ata ishin rritur bashkë në Tepelen, ndërsa Çiço ishte interesuar shumë për të mësuar se kush ishte vrasësi i shokut të tij. Në momentin që ka marrë vesh se kush ishte vrasësi i shokut të tij, Elton Çiço i ka dërguar fjalë në Burgalis, duke i thënë se do marrë hak për këtë vrasje. Jani Aliaj, në atë kohë 23 vjeç, ishte arrestuar nga policia greke dhe mbahej në paraburgim. Rreth 3 vite më vonë edhe Elton Çiço arrestohet nga policia greke dhe burgoset në burgun e Korydallos. Ironia e fatit bën që në të njëjtin burg të jetë edhe Jani Aliaj, i dënuar me 18 vjet për vrasje, ndërsa Çiço u dënua me 5 vite për drogë. Aty ndodhi edhe përplasja e parë fizike mes tyre, pasi Çiço plagosi me thikalin gjatë kohës që kishin dalë në ajrim. Disa javë pas ngjarjes, Jani Aliaj del nga burgu me leje, pasi kishte kaluar 10 vite në qeli, por nuk kthehet më dhe shpallet në kërkim nga policia. Pak kohë më pas del edhe Elton Çiço pasi përfundon dënimin. Pas këtij momenti fillojnë edhe atentatet.